Pra ama, si që e thot ju, dhe Akepi, janë një, për të themu në mënyrë figurative, janë një gjandarmëri, e cila, e me, kundër medias, e cila do tjetë në dorë të kryeministit Edi Rama, i cili ka qef të meret nga mjes dhe ndark me media, sepse ne kemi në historinë e Shqipërisë, nga vitin 1912 deri sot, një kryeministër, që kur bëhet kryeministër, meret me punë të tjera, do të bëhet kryeredaktor media, kur është piktor, do të bëhet opozitar, kur është sportist, do të bëhet piktor, dhe nuk bën asnjëherë punën në të cilën ai është. Dhe në këtë pikpamje, ai kërkon sot që nëpërmjet urdhit administrativ të mos shkojnë gazetarët në gjykatë, të mos shkojnë përpara ligjit. Por përballë dy instrumentave që ai kërkon që ka krijuar, të cilat i ka të vetat 100%, sigurisht një njeri që ka parlamentin shqiptar, që shkon dhe i voton, i jep të gjitha votat, kur i do, kur i duhen Edi Ramës, për çfarë i duhen Edi Ramës, do thotë që dy instrumentat krijuara, AM-n dhe AKEP-in, ai e komandon kur të dojë. Pra, gazetarët do të gjobiten, do të ndalohen, do të goditen nga kryeministri Rama. Nuk ka këtu as AKEP, as AKREP, as AMA, as TRAMA, këtu goditjen e jep një njeri i vetëm që është diktatori, është Edi Rama. Dhe në këtë pikpamje, dalja jashtë kornizës ligjore e çon atë te urdhi administrativ.